fytyrë të Selcës na befasuan format e relievit shkëmbor latuar nga statujat natyrale në akull të Tborës. Në krainën e mokër s'u thojmë drejt sajtit arkeologjik të Selcës. Ngjitemi në lartësi në varet e luginës së mbretërve vlerësuar nga kolegët udhëtar mediatik si një parafri e kulturës me Egjiptin antik. Në këtë cep të epërm të Ilirisë së Poshtme të Kutelit, takojmë një personazh që mirë kuptohet në vetbesimin dhe dijet e tij të lidhura me libra si e thotë flet shqip të Katapanos dhe të thelluara fal pasionit të tij në shkencat ndërdisiplinore. Studiues Eltin Bogdani na intrigon në pesë varet e mbretërve antik duke na krijuar një situatë mes magjikës dhe reales. Në shumë thellësira apo absolutisht edhe nëpërmjet mendimit nëpërmjet incepcionit këto varre i përkasin epokës së Atlantidës dhe kjo vërtetohet katërsipërisht sepse edhe vetë në trojet shqiptare ne kemi për traditë që varret i bëjmë me orientim nga lindja dhe nga perëndimi ku lindje e perëndim trajtohet gjithmonë lindja që nga momenti që njeriu lind dhe deri në momentin e vdekjes ose ta ashtu quajtur në tranzicion me orientimin nga perëndimi, sepse vjen domethënë një proces, po jo se është fundi vdekja, por është vetëm fillimi. Është vetëm fillimi, sepse kemi të bëjmë me një lindje tjetër, kemi të bëjmë domethënë me një proporcion harmonik në harmoni me ritmin. Nëse mbyll syt. Po. Udhton në kohë. Cili nga do të takohet nga mbretërit i lirë do të takohet apo Pellask? Këtu po të flitet këtu do të thoja më qartësisht jo edhe mbretërit i lirë, po flasim për epokën e Atlantidës, do të thoja për Anubisin. Dhe Anubis ka pasqen perëndia me ulët e perëndisë më të lartë Thotit. Nga dhe në rrëdhim që kemi edhe vetë emrin shqiptar, edhe kjo simbolizon qartësisht edhe Thoti vetë ka pasqen shqiptar, që në lashtësi, në epokën e Atlantidës, u quheshin Pellask. Pra Thoti dhe... po na flet shqip nderuar shikues. Siç thotë dhe Katapano në veprën e tij dhe shumë. Po Katapano e trajton qartësisht dhe me studimet e tij 40 vjeçare doli në përfundim që Thoti ka folur shqipen që ne flasim sot. Dhe realisht është e vetmja gjuhë në botë nëse ne kapim grupin e zanorëve dhe ta vendosim horizontalisht ose vertikalisht për shumë Alefi, Brir dhe Demit Alefi është tingulli i parë kemi të bëjmë me tingullin e krijimit dhe është Alfa dhe Alfa jemi ne dhe jo rastësisht ne si popull shqiptar ne identifikojmë me shenjë zodiakale të Demit dhe Demi është aja përmbys në kemi të bëjmë me krijimin Kryetari i komunës Proptisht, Fuat Ferro dhe Ramizi, një prej pjesëmarrësve në ekspeditën e zbulimit të vendbanimit të Selcës, na njohin me vizionin për zhvillimin e rajonit dhe thirrjen e udhëtarëve në katër stin duke rjedhzuar në një kuptim këtë stacion të njohur të rrugës Egnatia. Kam filluar aty rreth viteve 70, ka qenë një ekspeditë e madhe nga Tirana dhe nga Pokradeci. Profesor Neritani besoj. Po, dhe profesor Neritan Ceka ka qenë këtu me gjithë disa shokë dhe kolegë të tjerë tuaj. Edhe un kam qenë një punëtor i hershëm atëherë si fëmijë, si jo si fëmijë, po si kështu. Edhe nga gjithë ajo kohë dhe deri më sot, se edhe këtu tash kohët e fundit vjen edhe një ekspeditë italiane nga Torino, e cilët punojnë një muaj rreth. Rrisht të punoj këtu në gradishtë, në varet. Për ne është një krenari kombëtare që këj vënd i vendbanimi hershëm i Perus i Lire ndodhe në teritorin e komunës Proptisht dhe që ka të rrequr vëmëndjen jo vetëm të brenda Shqipërisë, por edhe nga viset të ndryshme të botës me vizitorët që po thuhet se çdo ditë këtu vinë vizitorë dhe janë të interesuar për historinë, për lashtësinë e këtij vendi. Nga ana e komunës Proptisht janë bërë projekte për zhvillimin, për restaurimin e kësaj zone, për tërheqjen e vizitorëve, sepse ardhja e tyre do ketë një resurs ekonomik për zonën, për komunën, për të ardhurat e vet. Janë dërguar projektet nga ana e komunës në Ministria e Zhvillimit, në Fondi i Zhvillimit të rajoneve dhe jemi në pritje të realizimit të këtyre projekteve, pra shpresojmë që këto projekte të vijnë në shërbim të këtij komuniteti. Është krenari kombëtare që ne si komë përfaqësohemi me një histori kaq të vjetër, kaq konkrete,
dhe kaj do më thënëse. Dhe ajo që për mua është fatkesi, që neve nuk i kemi vënë në vendin e duhur, dhe në kohën e duhur, këto vlera, që përfaqësojnë jo vetëm kombin tonë, por përfaqësojnë edhe atë që quhet histori botërore. Këtu është kjo tregon që këtu ka histori, ka pasur jetë, ka gluar jeta, edhe ka gluar në lashtësi. Që bota këto i vlerëson maksimalisht dhe u jep vlerat e duhura dhe krenohet me këto. Këto duken si diçka kështu, por në fakt brenda e kanë atë krenarin, e kanë atë historin. To varreza i përkasin qytetërimit Atlantidas. Thoti Anubisi i përkisnin epokës së Atlantidës dhe pikërisht ata kanë ndërtuar dhe kanë zhvilluar jetën e tyre këtu ku ne ndodhemi, në Pelion. Kur njerëzit mendonin, domethënë që këtu një qenie njerëzore mendoshte që ishte fundi i tij, është komplet e kundërta, sepse këtu u bë transmigracioni i shpirtit. Nxjerrja e shpirtit nga trupi dhe kalimit në dimensione të tjera, duke u shpënë deri ke providenca ynore, duke u përgatit për të marrë një rimishërim tjetër fizik, në një trup tjetër fizik, vet Anubis, duke peshuar shpirtrat. A e gëzuar në këtë jetë? Po, kjo është e vërtet, sepse edhe pyetjet kur bashë, do më thonë... A e ke gëzuar të tjertë? Pa tjetër që janë gëzuar, sepse e gjitha që bëhet fjalë, edhe kur bëhet fjala për zemrën, që edhe Perëndia Anubis u maste zemrën, ne kemi të bëjmë sepse zemra identifikohet me çakrën ose heart chakra nga anglishtja që e themi, ose në ta themi shqip, chakra e zemrës. Chakra e zemrës është e lidhur me trupin eterik. Dhe trupi eterik ka të bëjë pikërisht me shpirtin. Dhe një zemër e pasë ndonjëherë ishte më lehtë se pupla rrëzoje. Absolutisht po. Në ngjitje zbulojnë dhe të reja dhe ekspeditave mbi kodër prej arkeologëve të Torinos, ku banorët dhe studiuesit rivlerësojnë zbulimin si një pjesë e tregut të dikushëm. Ata e viti 2012-2013 janë bërë 2 vjetë gërmime arkeologike, një grupë italianës dhe shqiptarës. Kanë shërbyer si tipë banesës dhe dyqanës. Me këtë tingull mretërish në majën e Kodrës, realizuar nga mjeshtrat ndërtues të antikitetit si një stre sa natyrore, po aq edhe njerëzore, shohim dhe kujtojmë një nga historitë e kalas që sipas studimeve të arkeologut Nëritan Ceka në botimin qyteti ilir i Selcës së poshtme, përshkruan se rënoja gjenden në pjesën e sipërme të Kodrës. Gur maje, gur piramide? Pra jemi në pikën më të lartë të qytetit ku mendohet se poshtë në këtë ndodhe qyteti i lasht i lirë, pra vendvalimi i lasht i lirë. Pra, dhe të gjitha sendet tu flasin për një lashtësi. Do më dhe gurët që ne i shohim dhe kemi këtu përballë janë gurë të përdorur për që në lashtësi dhe si tashmë koha ka bërë punë e vetë dhe që ndodhen në sipërfaqe. Për këtu shohim një nga degët e lumit Shkumbinit, të njohur në artat antike si lumi i Gjenezës, dhe që si zbules ka vijuar të ndezë diskutimet në rrjetet sociale me studiuesve dhe publikut. Këtu kemi të bëjmë katërsipërisht edhe me atë që quhet, domethënë lindja e Adamit dhe Evës. Realiteti kopshi i Edenit ndodhet këtu në Pelion. Dhe Pelioni është një qytet që i përkis të antikitetit, sidomos, do më thënë, në periudës përsëri, po kthejmë, do më thënë, në epokën Atlantidase, ku vetë njerëzimi ka pasjetur në dimensionet të tjera. Dhe ka qenë dimension të katërt, në bazë të një lufte, që është bërë midis Pelasgëve dhe racës drakoniane,
Planeti arriti do më thënë që uli vibracionet e ti dhe ne kaluam të gjithë njerëzit në botën tridimensionale. Pra ram nga kofshi. Po, ram nga kofshi. Dhe kjo është simbolika e kafshimit mollës. Profesor Skënder Aliu përmend në një studim të tij se Peloni është kryeqendra e shtetit të parë ilir që prej Neolitit të vonë dhe origjina e nënës së Aleksandrit të Madh. Kufit e shtrirjes së Dasaretis antike ndonse ende nuk dihen me saktësi, por ajo që dihet është se shtrihej mbi pellgun e Korçës, mbi fushën e Devollit, mbi pllajën e Kolonjës e shkonte tutje në zonën e liçeneve të Prespës, madje deri në ujërat e liçenit të Ohrit, për të vijuar më pas drejt kodrave të Grabovicës, por sigurisht më gjerë se kaq. Së shpejti në muajin mars do filloi edhe autostrada Qukës Qaplos, e cila e kalon në rrezët të qytetit të Pelionit dhe kjo do të jetë një lehtësi e ardhjes, por njëkohësisht do të jetë edhe një zhvillim për zonën tonë, pra bashkë me krenarinë tonë me Pelionin. Neve bukën e dhurojmë edhe nuk e hedhim o njeri. Ne u presim me zemër të bardhë gjithë vizitorët që do vinë këtu te ne, ashtu siç e kemi pritur, do të presim edhe të tjerë. Në mbyllje të udhëtimit që vjen, Detan Çaushi, një prej miqve të rajonit që jeton mes Tiranës dhe Prenjasit, na befason në takimin me optikën e tij shpresdhënëse si drejtues i kulturës në bashki. Ju ishit në Librasht, Selc, por në Prenjës akoma nuk kemi qenë dhe gjithmonë sa herë që ti të vish këtu, domethënë diçka do zbulosh tërë këtu. Agon Channel do thot lindësh i rritur dhe unë falenderoj televizionin Agon Channel për promovimin e zonës. Vera dhe mbretrit janë në një simbioz të përhershme të pa kohë. Ju asollëm në këtë udhtim si një lidhje organike mes jetës në produktin agroturistik të Verës Tokaj, për të ngjitur më pas tek aurora e rajonit të Selcës, stolisur me odat ku flen mbretrit i lirë dhe një pjesë e rëndësishme e historisë së perëndimit.